Temos për e vekokalarin, po u kuptua, do të thënë se do të e vekokalarin e vlerësojnë kuptimin e diturisë, por natyrisht ato taktikat, jo me ambasadorin amerikanë, që mos të rëmbi shqiptarët, sepse ndryshë do thuat që janë anti-amerikanë, e kujtion tjera, për mendimin tim është e gabuar. Më mirë shqiptarët ju thua që Allah sot, ju mësosh, ju së në besoni, s'ka që unë, po ju them dërte, ju them atë që duat ju them, ju së në besoni, po së në besoni. Se ka ardhë koha e tilë, të rikë, ju thua është, jo, sot do t'jesh do t'jesh pro shqiptar, anti, pro shqiptar kundër perëndimor. S'pa e përdor anti, se anti duket e madhe, gjë e madhe anti. Kundër perëndimor, sepse perëndimi ne krijoi këto probleme dhe kërkesa jonë është një të hapen dosjet e 1907. Kaq, deri dosjet e komunizmit, ikën ato. Hapim dosjet e 1907. Si u morën paratë e shqiptarëve? Aty është origjina. Sali Berisha na e tregoi kush e bindi që të lejoj që spekulimet financiar në një popullsi pa ditur që s'kishte eksperiencë të merrte ato për masa gjigande që u vran njerëzit, u vran policia, u shkatërru shteti dhe u shkatërru ky shtet dhe u zvendësu me një shtet sorosian, me USAID-in e ambasadës amerikane, me lobet private, me Bill Clintonit, me George Sorosit, me George Bushit. Nuk është i shtetionej, të cilët eliminun kushtetutën, eliminun gjithë shka, eliminun rolin e presidentit, eliminun institucionet fare, eliminun gjykatat komplet. Dhe i zvëndësuan gjoja me spakun, me këtë reformën e drejtësi, duke bërë që 120 parlament votojnë 120 njëra. Kjo është një grush shteti ekstrem që ka ndodhur në 97 dhe që vazhdon sot. Ky grush shteti duhet, ky duhet zgjidhet. Dhe gjithë solosistët, ku do të janë, duhet ju bëhet një proces. Ata duhet ju bëhet një proces për tradhti të lartë. Ose të spjegojnë pse vazhdojnë sot të shërbejnë. Se nuk po themi, ai që, dhe më thënë, ti e një trushplar nuk e ke kuptuar, të kuptuar të e bënë sepse e trushplar, apo e bënë me qëllim duke dëmtuar interesat e gjithë njerëzve. E gjithë njerëz. Natyrisht, unë nuk e zgjas më, sepse vëritja bëhet shumë e gjata, por për ta mbyllur me fjalë videon ai mesazh që duhet t'ja pas shkjo, do ne kemi nevojë për dituri sot. Kemi nevojë për dituri. Dhe dituria zhvillohet përmjet debatit, jo përmjet këtyre aksionave përmjet televizioneve që është kështu si shton analistët, është kështu si shton opinionistët, ti nuk di dhe kjo është kështu. Nuk ka kjo është kështu. Çdo gjë është i ditur ish ai që dyshon. Se më thoshe i student, sa ti dyshon për çdo gjë, pa tjetër, për çdo gjë dyshon, sepse unë kërkoj të di. Me qenë se kërkoj të di, çdo gjë që ti thua, unë dyshoj që nuk është ashtu, sepse e vërteta, të paktën në kuptimin filozofik, e vërteta është traguardi i fundit fare, ne nuk e dimë vërteta. Neve kalojmë pragjet e njohjes, gjëra që nuk i dim, pasurojmë diturinë tonë, pasurojmë diturinë tonë, pasurojmë diturinë tonë, po jo se e vërteta që ne gjejmë, a e vërtet zënësët nga një vërtet tjetër. Dhe kjo është gjëja më e bukur, të mund, ato njerës që duhen sot, nuk janë ato njerës që thua, jo, po ty ishe kështu, ishe komunist të një dhe të një po bëshë antikomunist, po ku ta gjeshti që nga fronti kundër shtarë, të kalojnë në frontin tonë, por jo në kuptimin e interesit të riciklojnë, dhe thonë, kemi, kam patur kaq partizan, e kam patur kaq patriot në filmtarat e pavarësisë, jo në atë kuptim, në kuptimin e identiteti variabel, dhe më thonë, njeri që është me identitet, a i që është tamam njeri me identitet, është a i që identitetin e ka të ndryshushëm, identitet të variabel, që tjetë të jetë në gjendje të ndryshoj, jo të njëllet drut, njëllet i pa ditur gjithmonë, të gjej forcën për të ndryshuar, sepse vetëm duke gjetur forcën për të ndryshuar, ti arrin me fjalë që të krijosh me fjalë një front sot për interesin e gjithë.
Unë e mbyll video këtu. Do të diskutoj jetit në kuptimin filozofik të njohjes, të diturisë, të tjerë. Kemi sot nevoj për vërtet për dialog me njëri tjetën. Dialogu të tjetë jo me të kundërtin, jo me sorusianës. Dialogu të ka regula. Dialogu të është debat. Debatet duhet tjetë të tila me i temë në të cilën unë nuk pranoj që të vishtin temë dhe të më thuash që jo. Jemi të lirë të flasim çfarë duash, atëherë të marrim ato dizabilit, ata që janë të sakatë dhe të i vrasim, sepse kjo, ose të pranojmë dhe pedofili, të pranojmë ato martesat që burrat të burr me burr me fjalë të adoptojnë fëmijët. Jo, unë këto nuk jam dakord me të. Tema kush është? Hajde diskutojmë tani, rreziku, si të largojmë Sorosin në Shqipëri. Kjo është ditë debati që duhet bëjmë sot. Hajde diskutojmë ditë, dhe mbledhen ata njerëz që mendojnë kështu dhe hyn debat me njëri tjetrin për të sqaruar, për të kthjelluar mendimin e tyre, për ta konsoliduar që ky mendim të krijojë një konsensus që ta marrin të tjerë. Jo të diskutojmë tani në një studio televizive apo në gjë me njëri që është që ka mendimin e kundërt me mua, jo të pranosh dhe mendimin e kundërt. Jo mendimin e kundërt, nuk pranoj mendimin e kundërt. Unë pranoj mendimin në ato kornizën që vendos dhe unë, në kornizën që pranojnë principet umane, principet njerëzore, aty, në të cilën me i fjalë brenda se kornizë që e vendoset gjatë debatit, brenda se kornizë, ti duhet të nxjesh alternativat, brenda saj. Si që ke vënd ti kornizat e regjimi, që më thua që Sorosi po bën mirë për Shqipërinë, unë kam vënd një kornizë. Për mua, Sorosi, hajde të bëjmë bilancin, sepse Sorosi po na shkatëron. Sorosi na detyroi të ikim nga Shqipëria, Sorosi po na prish familjet, Sorosi po na bën që ne të vritemi gjithë me njëri tjetrin. Atëherë, hajde ta diskutojmë, është apo s'është e vërtetë kjo, mbi këtë bazë. Të e në debatet, ju e përësot. Dhe mbi bazën e kësaj, ti pranojmë. Jo ti themi Evi Kokalarit, që ti s'ke marë, se si kur Evi Kokalarit arrinë të të bëhe i vërtet kryetare për Partisë Demokratike në Shqipëri, për mua ishte i gjë shumë e madhe, pavarësisht se bën fotografit me jurikimin. Sepse fotografit me jurikimin i ka bërë për mendimin tim për trushplarët shqiptarë, për të paditurit, sepse unë nuk jam kundër Amerikës, sepse po që e kundër Amerikanë do sulmohesh me vrapë dhe këto, me që se ka akoma shumë trush prarje, nuk e përballon dot këtë presion. Mendoj që është taktike saj, sepse zbesoj se ajo ka një dashuria që madhe për jurikimin, nuk e mendoj. Jam fotografi që i bëj, kështu që nga në ime, sigur shqiptarët kemë sa Evi Kokalari, nuk është keqë. Dhe më thënë, të zvëndsojnë ato lurëzim bashët e Rion Velijit, e Diramët, të zvëndsojnë me njërës të tipit Kokalarit, tipit Vlatë Kosturit, jemi të panjohër, s'ka rëndësi. Tipit Altin Gogjaj, shumë e letë, zvëndsojnë e ta me këta njërës, shifni ose si ndryshën njërët. Këtu është kurajë, këtu do të betë debati. Ju uroj ditën e mirë gjithë, ditë të mirë, kalofshi mirë, ju pafshim.